ta pyes, ti them, o vllai i madh, ngre pak zërin, të lutem. Muzikës? Po. Ku ngjohet muzikë? Po ngjohet. Po s'e bëngjoj. A shpejt do pi kafën, se jem në diskotekë. Po ta. E kena veçët e... Shurdhum. Se diku. Ne ishim ke Rami, po jo ke... Ne, jo, veshime... Ne kena një frekuencë... Më qisë ne ikën ku... Shumë për... Edhe të mesme ne ke për kanto? Të mesme në bërë për kanto. Në Tirana po? Në Vlorë. Në Vlorë. Se ka licet, ja? Ka në shkollë muzike. Shkollë muzike? Gjimnaz, po. Më dija vetëm Shkodër dhe në Durrës. Edhe në Basan. Ka dhe në Vlorë. Po tjetër për që ke marru ti, Kres? Pastaj juridik. Juridik, ha? Po. Si profesion nuk të thash ushtrojsh në njërë. Ti të s'ke nevojë më, po pa them që profesioni jot... Jo, për momentin, jo. Se kam qenë gjithë kohës në punë. O, Kristo, nuk e diskutoja, po them. Po them, profesioni jot ka dalë. Andej, si thonë, sa të lej. Se zanoti... Nuk bënej avokat, ne gjë. Është profesion që na të zgjedh ky joni, nuk e zgjedhim. Jo vetëm. Zanoti vlla, vetëm po të la se me e lon s'ke shonse me e lon. Po të la pastaj s'ke që të bësh. Shpat pastaj. Po të latë vravo. Po pikërisht. Jo të lë. Flasim për zanotin tonë, sidomos, se kështu elektriciste, muratore, kështu gjëra është shumë problem. Po ne që e kena me lidhje shpirtore, ma. Dhe ne që se kemi dhe një qefë, dhe ishte A di që të këndosh, a të bësh qefin të tjerëve? Këndoj që balat, ku janë dy veta që janë të ndarë me njëri tjetrin dhe t'i bashkësh prapë. Muzika është, kënga është. Edhe imagjinoje për 3 minuta të bën një histori që mund të jetë edhe 100 vjet. Që ta tregon. Qa magji është. Po t'i bish... Po t'i bish... Dyja njerëzit që t'japin, domethënë, dy profesione është. Këngëtari, futbollisti që t'japin atë momente më të bukur të njeriu. Më shumë se sa çdo lloj gjëje tjetër. Se alkooli edhe krevati e çdo lloj gjëje. Artan, të rregullon mikrofonin. Asaj në abje ku të rregullon mikrofonin që njëve me mikrofonin. Shiko bazën. Amër Artan. Ma më Kristo, se ti e Hajde qikë më këtu, profesionist. hajde këtu. Në harin. Hamër shumë. Ke bazën tjetër këtu.